Unë rrita fëmijët rrugëve, ku shpesheri veja në gjumë pa darë. Rriteshin me roba të grisura, mirë po gjithherë isha falënderuese tek Zoti që më mundësoj të jem nën, që më dha fëmijë të shëndosh, edhe pse më lëndoj ke fati që me babë të gjallë, mbajshin emrin jetim. Pershendetje. Dua që të jem anonim. Ka kohë të gjatë që përcjell historitë që postohen këtu. Lexoj gjëra që më bën të rënqethem, por edhe gjëra jo të lakmueshme. Sidoqoftë, secili nga ne ka diçka që e bën. Këtë çka dua unë ta shkruaj, për dikën mundet të jetë mësim, për dikën këshill. Nuk shkruaj që të kërkoj mendime. As po kërkoj ndihmë, po thjesht e bëj që nëpërmes kësaj çka do ta shkruaj, dikush do të filloj ta çmoj jetën e tij ashtu se çfarë është. Në historitë e kësaj faqe kam parë që një shumicë e femrave vuajnë, qajnë, mallkojnë, kërkojnë këshilla si me ndal burrin mos ta lë e të tjera. Femra të dashura, edhe unë jam femër. Dashuria nuk mbahet me zor, jeta nuk kalon me të keq. Nëse dëshiron të ikë, lëre, le të shkoj. Unë jam nën, si shumica e femrave këtu. Kam fëmijë si shumica e femrave këtu. A thua vallë, po të luajnë mendjë të gjithë femrat e tradhtuara. A kish pas vend në për spitalet? Një dashuri e humbur, apo një martesë e dështuar nuk don të thot fundi botës. Ne si nëna atyre fëmijëve i duhemi të shëndosha. A thutër jetën duhet të qajmë burin e ikur? Unë rrita fëmijët rrugëve, ku shpesheri veja në gjumë pa darë. Rriteshin me roba të grisura, mirë po gjithherë isha falënderuese tek Zoti që më mundësoj të jem nën, që më dha fëmijë të shëndosh, edhe pse më lëndoj ke fati që me babë të gjallë, mbajshin emrin jetim. Edhe si shumë histori këtu, ashtu edhe fëmijëve të mi u mori të drejtën një femër e rrugëve. Si zakonisht çfarë u bëjnë ato të rrugëve shumë grave, e jo vetëm mua. Çdo mëngjes më sillte një shpresë të re, çdo ditë shija se si rriteshin dhe më japshin vullnet për të jetuar. Isha shumë e re, a thu s'kisha të drejtë në pak lumturi. E kur lexoj këtu se si ankohen në burrat që i lën vetë në shtëpi duke bredhur rrugëve të gurbetit për ekzistencë, besoni më vjet të qaj. Unë ashtu e re, shumë e re, isha pa burrin dhe pa ekzistencën. Por kur shikoja sytë e fëmijëve të mi, unë harroja që nuk kam burrin, unë harrova çantat, këmishat e të gjithat që ka i lakmon një femër e re. Fillova të luaja rolin e dy fisht, nën dhe baba, dhe vendosa të derd edhe djersën e fundit në engjujt e mi, të cilet më së pakti kishin faj në tërë atë situatë. Në asnjë mënyrë si u fola kur keq për baban e tyre, nuk doja që të rriteshin me urrejtje ndaj tij. Sa do i keq që ishte, prap ishte baba i tyre, edhe pse ndoshta veç baba biologjik. Nuk ka gjë në botë që i bën ata të lumtur, përposa dashuria e prindit, e unë zëvendësova jetën time me jetën e tyre. Unë harrova dashurinë, duke u falur atyre dashuri pa fund. E dash ju pyes juve femrave që nuk ju rrihet pa burra. A nuk jam edhe unë femër si ju, a thua unë s'deshta të kem burrin si ju? Jo, kur deshi të shkoj, nuk e ndalova, i hapa derën. Burrat nuk mbahen me zorë. Mlidhni veten, mbroni fëmijët tuaj nga traumat e përditshme, shpëtoni ata nga problemet e të mëdhenjëve. Mundohuni që ata të jenë të lumtur, janë dhurat nga Zoti. Mos i lini, mos i braktisni nëse njëri e ka bënë të keqë nga prindërit, tjetri të jetë i mirë. Po edhe të jetoni në kushte të vështira, nuk do të vdisni, sepse Allahu i madhëruar për secilin ka ndarë riskun.